Sikur të mos mjaftonte, plaga e hapur nga tërmeti 26 nëntor të vitit të shkuar dhe ende e pajugëzuar mbështetjes financiare që mori në Bruxelles për rindërtimin, vala e koronavirusit që rambi i mbar globin, goditi i pashmangshëm dhe Shqipërinë. Por ndërsa pandemia mbizotroi jetën e qytetarëve, përplasjet e forta politike, të ushqyera dhe nga ethet e zgjedhjeve të ardhshme nuk munguan. Laboratori i virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik ka konfirmuar me snatë dhe mbrëmshme, dy raste me COVID-19. Bëhet fjalë për babe birë të cilët kishin vizituar Italinë në fund të muajit shkurt dhe kishin hyrë në Shqipëri nga pika e Moriqanit. Ata dërgojnë në spitalin infektiv i cili kthehet në një zonë karantinë. Përballë një situate me shumë të panjohura, qeveria njofton për masat e para kufizuese me efekte me njëhershëm. Në 11 mars, regjistrohet dhe vdekja e parë një 73 vjeçare humbi jetën në spitalin e Durrësit. Paralelisht me frikën që shtohet, rriten dita ditës kufizimet. Të parë që karantinohen janë Tirana dhe Durrësi, brenda një harku të shkurtër kohori, gjithë vendi është vetëm në izolim. Perimetri i blinduar do të njëhësohet me kufirin e Republikës së Shqipërisë. Dhe praktikisht e gjithë Shqipëria javën tjetër do të jetë siç ishin Tirana dhe Durrësi fillimisht. Kufizimet sa vijnë shtohen, këmbësorët mund të lëvizin vetëm sipas një orari të caktuar, ndërsa fundjavat kthehen në izolim të plotë, detyruar dhe nga shpërfillja ndaj rregullave. Kurse ka marrë vesh akoma, me të mirë. Tani do duhet ta marrë vesh me pahir. Mbrëmjen e 24 marsit, qeveria shpall gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Përhapja e virusit ka prekur thuajse të gjithë vendin. Testimet do të jenë në qendër të debateve të shumta që nuk do të rreshtin. Përqindja e viktimave, raport me shifrat e konfirmuara mbetet e lartë, çka tregon se për shumë prej ekspertëve tregon se numri i testimeve është jashtëzakonisht i ulët. Autoritetet këmbgulin se strategjia për balljes me koronavirusin përcaktohet nga ekspertët. Në fillim të prillit, kurba infektimeve nisë të shënojë një rënje. Kryeministri njofton se kufizimet do të nisin të lehtësohen duke zgjatur orarin e lëvizjes. Dora dorës përgjatë gjithë prillit dhe majit rihapen thuajse të gjitha aktivitetet dhe në fillim të qershorit në fuqi kanë mbetur vetëm pak kufizime. Deri më 9 qershor, Shqipëria regjistron 35 vdekje dhe 1236 raste. Situata u përmbys në muajt që pasuan me një shtim progresiv të viktimave, rasteve të reja dhe të shtruarve në spitale. Ndërsa Bashkimi Evropian ban ende të mbyllura dyert për udhëtarët nga Shqipëria, autoritetet nga ana e tyre hapën kufit, duke pritur një numër të madh vizitorësh kryesisht nga Kosova. Në vend megjithatë, mbizotron një atmosferë gati shpërfillse ndaj koronavirusit. Në fillim të shtatorit, numri i viktimave është thuajse 9 fishuar, ndërsa të infektuarit janë rritur mbi 8 herë. Tendenca drejt përkeqësimit rikthehen disa nga masat kufizuese. Maska do të jetë detyrueshme kudo. Mësimi në universitetet do zhvillohet online, ndërsa më vonë dhe për pjesën tjetër të sistemit arsimor, mësimi në klasa gërshetohet me atë në distancë. Rritja e shpejtë e rasteve përpasoi dhe të shtruarve detyron autoritetet të hapin spitalin e tretë, pak javë më pas do të hapet dhe COVID-4. Në të gjithë vendin rikthehen edhe kufizimet në qarkullim nga ora 22 deri në 6 të mëngjesit. Polemikat për administrimin e situatës vetëm sa shtohen. Por përgjigjen ndaj pandemisë absolutisht ka qenë një keq menaxhim dhe një dështim total. Rritja e numrit të infektuarve nuk është absolutisht jashtë parashikimit. Pasi arrin kulmin në javën e parë të dhjetorit, kurba e infeksionit shënon papritur një kthesë drejt rënies. Askush nuk mund të thotë me siguri se si do të jetë ecuria, shpresat janë varur te vaksina. Shqipëria ka paguar mbi 4 milion dollar pranë nismës COVAX së Organizatës Botërore të Shëndetësisë për të siguruar 1.14 milion doza. Autoritetet deklarojnë se paralelisht kanë ndërmarrë dhe tratativa të tjera. Unë duhet të sjell vaksinën këtu në fillim të vitit. Koronavirusi nuk vë në provë vetëm sistemin e shëndetësisë, por dhe ekonominë e brisht të vendit e detyruar të stopojë. Në harkun kohor të gati një muaj, mes marsit dhe prillit, qeveria ndërhyn me dy paketa financiare në mbështetje të bizneseve duke ofruar dhe dy garanci sovrane përmes të cilave merr përsi për interesat e kredive që sipërmarrja do kërkojnë nga bankat. Të dyja paketat nuk janë mjaftueshme dhe zbatimi i dy paketave lë shumë për dëshiruar. Debati për mbështetjen ndaj ekonomisë do të vijojë përgjatë gjithë vitit. Opozita do të prezantojë në vjeshtë një plan me 5 pika. Do të marrë shqyrtim një nga një të 5 propozimet pa humbur asnjë ditë kohë. Kryeministri Edi Rama e konsideron propozimin një mungesë serioziteti dhe ironizon Kreun Demokrat Basha. Është shalqim e provë. Do me thënë i pangrënshëm.
Në fundën nëntorit, Fondi Monetar vlerëson se paketat mbështetëse të Shqipërisë ishin më të vogla se ato të vendeve të rajonit, ndërsa rënja ekonomike pritet të jetë ndër më të lartat, përkundër qeverisë, e cila pret një tkurrje prej 6.1%. Institucionet ndërkombëtare janë dhe më skeptike, duke paralajmëruar një rënje nga 7.5 në 9% me shpresën për një rimëkëmbje në 2021. E zvarritur pa fund, reforma zgjedhore zuri një vend qendror në skenën e debatit politik që nga janari deri në fund të vitit. Një marrëveshje që përfshiu dhe opozitën jashtë parlamentare çoi në ndryshimet konsensuale të kodit zgjedhor, por shumica shkoi për te i saj. Ajo preku më pas kushtetutën duke ndryshuar skemën e listës së kandidatëve dhe duke përjashtuar koalicionet në formën organizuar deri më tani. Opozita bën të qartë që në ditët e para të janarit se reforma zgjedhore e nisur prej një kohe të gjatë është prioriteti i saj kryesor. Në ndryshni ndërkombëtare, ngrit këshilli politik ku socialistët do të ulen me të dy opozitat, atë parlamentare dhe demokratët me LSI-n, duke firmosur një dokument të përbashkët. Të gjitha palët duken të kënaqura. Ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit Reformës Zgjedhore. Marveshja duar tërkitet nga komunitetin ndërkombëtar që do të mbikëqyrë çdo hap duke mbajtur një rol aktiv i cili do të rezultojë përcaktues për fatin e reformës. Kërkesat që hidhen në tavolinë nuk kanë pika takimi. Opozita këmbgul për një qeveri kujdestare para çdo palë zgjedhjesh parlamentare dhe moratorium nga vetingu për anëtarët e kolegjit zgjedhor. Shumica nga ana e saj kërkon depolitizim të administratës zgjedhore. Kompromisi duket i largët aq më tepër kur si afat është dakordsuar 15 marsi. Dallimet e forta konfirmohen dhe pas një takimi me profesorësit e komunitetit ndërkombëtar. Partia Demokratike, siç thot populli, të vi me këmbë në tokë për disa gjëra. Nëse Partia Socialiste vjen me idenë se mund vendos ajo çfarë janë propozimet arsyeshme dhe në këmbë tokë dhe çfarë jo, ka hyrë gabim me datë 14 janar. I ndërprerë për shkak të pandemisë, procesi do të rinisë në maj me të njëjtat problematika. Dakordësia e vetme është ajo për të caktuar një afat të rifundor 31 majin. Por ditët kalojnë dhe në lojë futet sërish komuniteti ndërkombëtar. Ambasadori amerikane kërkon që udhëheqësit politik të mbajnë premtimet dhe to conclude electoral reform të përmbyllin reformën zgjedhore brenda 31 majit. Palët nuk lëshojnë pe. Qeveria tranzitore është një kërkesë pa diskutueshme jona. Afati 31 majit digjet, ambasadori amerikane thekson se nuk mund të insistohet në pozicione të pamundura. Për dy ditë me radhë mbledhja e Këshillit Politik spostohet në rezidencën e ambasadores Kim. Palve u kërkohet të heqin dorë nga kërkesa që shkojnë për te rekomandimeve të OSBE e Odirit. Vonë në mbrëmjen e 3 qershorit, ambasadori amerikane do të njoftojë se kishin në dorë atë që mund të quhej një marrëveshje shumë e mirë dhe se ishte koha që kryetari i opozitës Li Basha say yes for the Albanian people. Të thotë po për popullin shqiptar. Ka mbetur një çështje pa zgjidhur. Dua t'i siguroj shqiptarët se opozita e bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Marrëveshja arrihet pas 2 ditësh. Identifikim biometrik në masën 100% të qendrave të votimit dhe riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ne sakrifikuam edhe rekomandimet e rëndësishme të Odirit vetëm e vetëm që Partia Demokratike të hyjë në garë politike. Më shumë se sa përmbajtja, duket se i rëndësishëm është thjesht fakti se u ra dakord mbi rrugën që do të ndiqet drejt zgjedhjeve të ardhshme. Por në të vërtetë do të jetë një rrugë që shpejt do të shfaqet me kthesa të papritura. Një takim në rezidencën amerikane nuk ndryshon qëndrimin e opozitës parlamentare, e cila prej një kohe të gjatë këngul për ndryshim sistemi dhe lista të hapura. Shprehem qartë dhe prerë votën tonë kundër pazarit, tëpis, të atyre që kanë marrë pengë zgjedhjet prej 25 vite në Shqipëri. Në mungesë të numrave të nevojshëm në sallë, kryeministri Rama ulet në bisedime me opozitën parlamentare. Ai shfaqet sërish skeptik ndaj listave të hapura, përkundër një opinioni të gjerë i cili, siç u shpreh ai, beson se ato kanë një efekt çuditërës. Nuk e besoj këtë. Pak javë më vonë, ndërsa propozimet e opozitës kanë hyrë në procedurë parlamentare, ai deklaroi të gatshëm për listat e hapura. Dhe për të arritur në një konsensus tre palësh. Tre ditë më pas, njofton se kanë vendosur të mbështesim si Parti Socialiste një hapit listave. Ka hedhur në erë marrëveshjen e 5 qershorit. Për opozitën, synimi i kësaj lëvizjeje është ndalimi i koalicioneve në formën ekzistuese. Ditët që pasojnë do të jenë intensive, me reagime të shumta ndërkombëtare, takime të reja dhe në Këshillin Politik. Ndryshimet kushtetuese ofrojnë në të vërtetë një hapje të pjesshme. Me 21 korri, kryeministri firmos marrëveshje me opozitën parlamentare. Pas 2 ditësh, në parlament miratohet reforma e 5 qershorit.
Një javë më pas kalojnë dhe ndryshimet kushtetuese. 116 vota gjysej, nga cilët 106 pro dhe 6 kundër. Përkundër reagimeve të shumta ndërkombëtare, kryeministri deklaron se nuk është një zgjedhje që kemi detyrimin ta ndajmë as me ambasadorin amerikane, as me ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe as me askënd tjetër, duke i respektuar maksimalisht. Debati për listat do të vijojë në shtator, ndërsa nisin në diskutimet për të përshtatur ndryshimet edhe në kod, të cilat miratohen në 5 tetor. Për ambasadën amerikane nuk bëhet fjalë për shkelje të 5 qershorit, por ndërhyrje shtesë. Presidenti ka caktuar tani më 25 prillin si datë zgjedhjeve. Te jetë aktiv në kundërshtimin e nismës së shumicës. Zoti Meta kthen pas ndryshimet e fundit dhe i drejtohet Komisionit të Venecias. Më 11 tetor, komisioni publikon opinionin përfundimtar sipas të cilit procedurat e ndjekura për ndryshimet kushtetuese kishin qenë jashtëzakonisht të nxituara, por se ato nuk mund të konsiderohen ndryshime thelbësore që cënojnë parimin e stabilitetit të ligjit zgjedhor. Opinioni mbi ndryshimet kushtetuese nuk do të jetë i vetmi. Komisioni i Venecias do të thirrë të bëjë arbitrin edhe për çështje të tjera të nxehta, mes të cilave edhe përplasja për emërimet në gjykatën kushtetuese. Ndërhyrja e Venecias i vë frerët edhe nismës së diskutueshme të qeverisë mbi rregullimin e mediave online. Në mënyrë të pashpjegueshme, shumica nxiton ta kalojë të ashtu quajturën paketë antishpifje, të cilën presidenti Ilir Meta ja rikthen parlamentit në ditët e para të janarit. Përkundër kritikave dhe të institucioneve ndërkombëtare, socialistët pretendojnë se të dy ligjet e saj janë certifikuar tërësisht nga partneri ynë i rëndësishëm Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Por po atë ditë pikërisht përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias Halem Dezir deklaron se rivotimi i hap rrugën për mishtimeve të nevojshme. I njëti pozicion rikonfirmohet pak ditë më pas nga Brukseli, ndërsa Këshilli i Evropës do të ndërmarrë hapin e pasakon për t'u drejtuar vetë Komisionit të Venecias. Shumica megjithatë rrezon dekretin e presidentit në komisionet parlamentare me arsyetimin se ndërhyrjet të tjera mund të bëhen me akte nënligjore. Nëse Komisioni i Venecias do të sjellë ndonjë rekomandim të cilën do duhet ta reflektojmë, padyshim do ta përmirësojmë. Por një javë më pas, kur kishin njoftuar votimin në seancë, socialistët bëjnë prapa ktheu. Të shtyhet diskutimi deri sa Komisioni i Venecias më 21 mars të na sjellë raportin e vet. Opinioni do të miratohet në 19 qershor, duke sugjeruar rishikimin e plotë të paketës, pasi siç theksohet, ndryshimet e propozuara mund t'i bëjnë më shumë dëme se sa të mira lirisë së shprehjes në Shqipëri. Ndërsa institucionet e reja të drejtësisë nisin të marrin formë apo të plotësohen me anëtarët e tyre, gjykata kushtetuese mbeti në vend numëror përgjatë gjithë vitit. Debati për emërimet e kryera në nëntorin e 2019-s nuk është mbyllur. Kërkesës drejtuar Komisionit të Venecias nga Parlamenti i shtohet dhe ajo nga ana e presidentit Ilir Meta. Ndërsa ekspertët e Venecias janë në Tiranë, shumica ndërmori një tjetër hap që do të acaron të mëtej marrëdhëniet prekohësh të tendosura. Në Parlament miratohet një ndryshim i procedurës së betimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese që nuk e kufizon atë vetëm te presidenti. Kreu i shtetit reagon me tone të forta. Atentat i rënd i majorancës ndaj kushtetutës me qëllimin e vetëm kontrollin mafioz të procesit të emërimeve. Pas 48 orësh ai do të rikthehet për të njoftuar një miting në bulevardin qendror më 2 mars. Do firmon se dekreti i parë kundër grushtit shtetit. Ndërmjet e 2 mars, siç ka premtuar Zoti Meta firmos në shesh dekretin që i kthen pas parlamentit ndryshimet ligjore lidhur me betimin e anëtarëve të kushtetueses. Ndonse kushtetuta ja kufizon hapësirat për rastet e shpërndarjes së parlamentit, Zoti Meta paralajmëron se do të ndërmarrë një veprim të tillë nëse shumica nuk tërhiqet. Unë, Ilir Meta, betohem sa të dekret nuk do ta firmos tu, por do ta firmos në mes të parlamentit, atje, në mes të krimit. Mund të firmos edhe një dekret për të shpallur luftë Shtetet Bashkuara, por parlamenti nuk do ta njohë. Një opinion paraprak i Venecias vlerëson se nisma për procedurën e betimit nuk është kushtetuese, ndërsa i jep të drejtë kreut të shtetit për mënyrën se si veproi në rastin e përplasjes për emërimet në gjykatën kushtetuese, duke theksuar përpasojë se ajo nuk mund të përbëjë një bazë për shkarkimin e tij. Kjo qasje do të rikonfirmohet edhe në opinionin përfundimtar publikuar në qershor. Nisma e ndërmarrë nga shumica që në 2019-ën për shkarkimin e Zotit Meta përfundon me këshilla për veprimtarinë e kreut të shtetit, ndonse sipas kryeministrit Ilir Meta meriton të shkarkohet sipas këndvështrimit ton. Por përderisa kemi këtë rekomandim nga Venecia, atëherë i nështrohemi kësaj. Ashtu si dhe për reformën zgjedhore, trysnia ndërkombëtare do të jetë vendimtare edhe për ecurinë e reformës në drejtësi. It's time to stop playing games. Të rreshtet të bëri lojra.
është koha që të realizohet reforma në drejtësi. Ambasadori Akin, por dhe homologu i saj Europian, Luigi Soreca, do të përsërisin në mënyrë të vazhdueshme se kushtetuesja duhet të bëhet funksionale brenda fundit të vitit. Dhe në fakt, ajo që nuk u realizua përgjatë 12 muajve konkretizohet në ditët e fundit të dhjetorit. Emrimet e reja e çojnë në 7 numrin e antarëve të gjykatës. Një gjykatë kushtetuese funksionale ishte një ndër kushtet kryesore për Shqipërinë, së cilës në mars ju dha drita jeshile për nisjen e bisedimeve për antarësim në BE, por sërish procesi mbeti në vend. Në mbledhjen e dhjetorit, vendet antare nuk arritën në konsensus për të miratuar kornizën e bisedimeve dhe organizimin e konferencës së parë ndërqeveritare, e cila shënon zyrtarisht nisjen e bisedimeve për antarësim. Dy ngjarje të veçuara lanë shenjë gjatë vitit për nga reagimi i mafia të zgjuan, prisha në orët e natës e godinës së teatrit kontar dhe vrasja po natën e një të riu në Tiranë, e cila u pasua me dorëheqjen e ministrit të brendshëm. Projekti me shumë dritije, ai prishjes së teatrit kontar dhe ndërtimit të një godine të re moderne, rikthehet në fokus pasi bashkia njofton se nuk kishte arritur marrëveshjen e dur financiare me kompaninë Fusha, por se angazhoi të realizonte projektin arkitekti danez Bjarke Ingel me fonde publike. Në 8 maj, qeveria miraton vendimin me të cilin ja kalon teatrin në pronësi bashkisë së Tiranës. Ngjarje trokulliset me shpejtësi. Mezi pres të shohë të ndërtohet teatri në ri kontar. Ky kompleks godinash është pasuri e paluajtshme publike, që ka status dhe regjim juridik të ndryshëm nga pasuritë e paluajtshme shtetërore. Po atë ditë presidenti dorëzon padinë në gjykatën kushtetuese, në mbrëmje Këshilli Bashkiak kalon vendimin për prishjen e godinës. Një grup artistësh dhe ajo pjesë e shoqërisë civile që kanë kundërshtuar që në gjenes projektin që ndroi 24 orë pranë godinës, në mbështetje të tyre është dhe opozita. Pavarësisht dhe thirrjeve nga komuniteti ndërkombëtar, më 17 maj ende pa gdhier policia ndërhyn me forcë. Pak më pas, fadroma do të rafshojnë betesën. Për gati dhjetorë, ndërsa godina rafshoj plotësisht, zona për rreth kthehet në një fush për plasjesh mes protestuesve dhe policisë, e cila nuk kursen as kënd. Vendi drejtohet nga një kriminel dhe nga një hajdut ordiner. Hey! Ta sot! Kryen një gest kriminal. Në odesh merë një vendim të drejt, po jashtë zakonisht vështirë. Reagimet ndërkombëtare do të jenë kritike. Protestat vazhdojnë për disa ditë me radhë. Angazhimi për nisjen e ndërtimit të godinës së re që në shtator mbetet vetëm një deklaratë. Për disa ditë me radhë në 10 orë, kryeqyteti do të përjetojë momente kaosi për shkak të protestave të dhunshme që pasuan vrasje nga një punonjës policie në orët e natës, gjatë kohës së ndalim qarkullimit të 25-vjeçarit Klodian Rashaj në Tiranë. Në ditët që pasojnë, grupe kryesisht të rinj, një pjesë e mirë dhe të mitur, sulmojnë në gur dhe sende të forta policinë. Institucionet publike si dhe dëmtojnë dhe djegin semafor, sinjalistikën rrugore, apo dhe dekorin e festave të fund vitit. Policia nga anës saj përgjigjet duke përdorur pompat e ujit, spërkatësit me piper dhe gazin do cilës. Opozita bën përgjegjës se qeverinë për vrasjen. Kryeqeveritari, vartë si ti, që po të kishte pasur një fije dinjitet, do të kishte dhënë dorëheqjen. Të nesër me një sapo kthyer nga një udhtim në Shtetet e Bashkuara, kryeministri njofton dorëheqjen e ministrit Leshaj. Menjëherë, pas marrjes së ftimit për ngjarjen, ministri i Brendshëm ka informuar dhe më ka vënë dispozicion dorëheqjen e tij. Kryeministri merr në mbrojtje policinë ndërsa e konsideron vrasjen një episod të shkëputur, fatal e të dënueshëm, por pas një lidhje me punën e policisë, siç u shpreh ai. Reagimi ndaj protestave do të jetë më i vendosur. Ato shuhen shpejt. Vetëm atëherë zoti Rama njofton emrin e ministrit të ri të brendshëm, Bledi Çuçi, të cilin e prezanton personalisht.